Arkeologu i njohur Neritan Cika ngre tri teza interesante për Ilirët dhe qytetërimin e tyre. A ka ekzistuar ky qytetërim para grekëve apo romakëve? Profesor, ju jeni arkeolog dhe autor librash, keni botuar një varg librash për arkeologjin, për zbulimet arkeologjike që keni bërë, dhe së fundmi, më interesante që del në dritën e botimit, është libri juaj në fillimet e qytetit Ilir, botim i Akademisë së Shkencave. Ajo që t'intrigon, apo që ka intriguar edhe parathënësit e librit tuaj, është teza juaj për Ilirin e Jugut, pra ato teza që keni mbrojtur në rastin e librit në fjalë. Çfarë mund na thoni për thelbin e këtyre tezave që keni trajtuar? Është teza se si zhvillohet qyteti i lirë, ku është origjina e tij, si një tezë që përballohet me dy teori të mëparshme, një teori që ka qenë teoria në përgjithësi e studiusëve të huaj, të cilët e pranonin ekzistencën e qytetit të lirë, pra Amantia, Byllisi, shprehmisht quhen nga autorët antikë si qytete e lire, nuk janë qytete greke, helene, por ata mendonin që si ishin gjë tjetër vetëm kopje të qyteteve të kolonive helene të ndërtuara nga ilirët. Pra, gati dy shekuj pas themelimit kolonive helene të Durrësit dhe të Apollonisë, ilirët morën këtë model dhe zbatuan për të ndërtuar Lezhën, Shkodrën, po themi Byllisin, Amantian edhe qytete të tjera. Pra ishte një tezë thellësisht mekanike. Teza e dytë ishte për një zhvillim përsërim mekanik, por mbi bazën e një zhvillimi të brendshëm ekonomik shoqëror. Sipas kësaj teze, qyteti lirë krijohen në vendbanimet e periudhës së bronzit dhe të hekurit, ku aristokracia lokale, e cila grumbullon pasuri, pak nga pak i kthen këto vendbanime fisnore në vendbanime në qytete. Pra dhe kjo për mua ishte një tezë mekanike, e cila nuk përputhej edhe me kërkimet arkeologjike. Vendbanimet tipike të periudhës hekurit ose të bronzit, që ishte Gajtani për shembull, po dhe vendbanime tjera, Trenin ose Trajanin në rreth në Korçë, të një numër jashtëzakonshëm, janë një fenomen një shoqërie që është ende patriarkale, ku nuk ka diferencim të punës, ku nuk është krijuar tregu i mirëfillt, ku nuk ka hyrë në funksion shkëmbimi i madhrave, që janë veçoritë tipike të qytetit. Tezat e tij janë publikuar tashmë në librin Në fillimet e qytetit Ilir, i botuar nga Akademia e Shkencave e Shqipërisë. Studimi monografik i arkeologut 70 vjeçar Neritan Ceka lidhet me rezultatet e gërmimeve nëpër qytetet ilire që përfshin një terren të gjerë të Ilirisë së Jugut. Kërkimet arkeologjike që unë bëra në disa qendra, ku më tipike të ishin Mashkeza dhe Margëllishi, tamam në zonën më të urbanizuar të Ilirisë antike, pranë Apollonisë, shumë afër Apollonisë, por vura re nga shtresat e para kur fillon e zhvillohet qyteti, ishin qytete shumë të vogla në fillim, ishin krijuar përpara se të krijohej Apollonia. Gati një çrek shekulli përpara dhe ishte e kundërta e asaj që mendoi që vijnë grekët, vjen Apollonia dhe pastaj krijohen qytetet. Përkundrazi, krijohen qendra prodhimi edhe shkëmbimi në bregdetin i lirë, dhe kjo i fton greket pastaj për të ardhur për të krijuar njësitë e tyre, në fillim si Emporione, si pika tregtare, aty ku ishin, si që ishte një port lumor, Apollonia, dhe pastaj zhvillohet edhe qyteti. Pra, unë i quaj dhe këto qendra proto-urbane. Për para se të filloj qyteti, kemi një proto-urbanizim. Ku i vut re më tepër, në cilat zbulime, këto shenja të një qyteti parak? Nga këto kërkime, doli rezultoj që qoftë Margëllishi ishte krijuar në mesin e shekullit 7, në çrek shekullit përpara Apollonisë dhe Durrësit, edhe Mashkeza që ishte pranë qytetit të Gurzezës, që krijohet në shekullin në fund të shekullit 5, fillim të shekullit 4, ishte krijuar po në këtë kohë. Dhe çfarë ndodh? Ndodh ai që ndodh që quhet sinoikizëm në procesin e krijimit të urbanizimit. Nga këto qendra më të vogla, pastaj lind një qendër më e madhe, dy ose tre qendra të tilla, siç ishte në këtë rast Belishova,
edhe Mashkeza dhan qytetin në fillim të shekullit 4, qytetin e Gurzezës, që në burimet historike duhet jetë qyteti Eugenum, dhe në ngjarjet e viteve e fillimit të shekullit të dytë para erës sonë, fund shekullit 3, fillim shekullit 2, dhe nga vendbanimi proturban i Klosit zhvillohet qyteti Klosit, dhe nga vendbanimi proturban i Belçit zhvillohet qyteti Belçit, që nuk merë format mirëfill të urbanistike, por është qendra mirëfill të prodhimi, ashtu si bylisi së gjë tjetër vetëm krim pastaj i këtyre qendra. Pra ka një zinxhir në krimin e qytetit dhe nuk është një proces mekanik që ndodhë një shekull të vetëm. Dhe kjo është teza kërësore këti libri. Gjysma e librit është përshkrimi gjendjes për para krimit qyteteve. Zbulimet e arkeologut ndërvite në sitet arkeologike përforcojnë tezat e tij falë zbulimeve të fundit, si që zhvari madhështor Jamantjas, që doli në dritë pak muaj më parë në rrethinat e Vlorës. Pra, do të thotë se ne kemi ende qytete ilire të pas zbuluara, derisa janë rrënjët më poshtë në nën tokë. Këtë nuk mund të themi tërësisht, të pagërmuara kemi plotin. Kemi dy qytete shumë të rëndësishme, që është Hija e Korbit, që duhet jetë Koragu, Korb, Korak është e njëta fjalë, dhe qytetin e që është Sëmiza, që duhet jetë Antipatreja. Gabimisht është vendosur në Berat, në fakt është qytet në thellësi, nuk është afër Apollonisë, shumë larg Apollonisë në burimet historike, dhe ku kemi, domthonë, fillimin e kërkimeve të bërë shumë vjet përpara, gati 40 vjet përpara, dhe nuk kemi kërkime të tjera. Ky është një bashkëllok i madh, ashtu si nuk kemi kërkime në fushën e qytetit e Ilirë në Skrapar. Kemi qendër shumë të rëndësishme arkeologjike, që akoma nuk është kërkuar në drejtim të, po themi, ka një prehistori shumë të pasur, por nuk ka kërkime në fushën e antikitetit të lirë. Ashtu si që kemi ndërprerë gërmimet intensive në Amantja, për fatë mirë, kote e fundit pati një zbulim të rëndësishëm arkeologjik. E vërtet, me që ju ndaluat vetë tek zbulimi, vjetë të re një varë që të regon një qytetërim jo vetëm të lashtë, të vjetër, po të rëgon edhe për lider të fort të këti qytetërimi. Qëfar interesi paraqet për ju arkeologët ky zbulim? I fundit mund të krahasohet me zbulimin e varrit të Atreut në Mikenë. Pra është një varr monumental i përmasave të mëdha, të rëgon një qytet shumë të fuqishëm, që ka dhe mjeshtër, po ka dhe fuqi ekonomike. Madje është qytet qendrë e krainës së sotme të Labriz, do të thonim, ku kishte një qytet tjetër paralel në Mavrov, që ishte Olympe, për të përfshirë ndoshta këtu dhe Kaninën, që është prapë pjesë e këtij areali, ku qarkullojnë monedhat e Amantjes, monedhat e Olympes, në një moment kur duket që pushtimi romak u mundua ti përçante këto federatat mëdha qytetare, dhe që është vatrën e qytetërimit të habitshëm, kemi stadiumin, kemi zbuluar akoma asgjë, sepse Amantja s'ka gërmime në qytet brënda. Duhet marrë masa sa më parë që kjo zonë të shpronsohet, pjesa e sipërme ku ka qenë agoraja, e të bëhet sa më parë objekt i kërkimit arkeologjik. Për të takuar pra me qytetërimin tonë, kjo është e rëndësishme. Çfarë datimi ka ky zbulim në Amantje? Amantja është në kuadrin e tërë nekropolit monumental që ka Amantja, të shpërndar në të gjitha anët e qytetit, për kryesisht në anën, po themi, veriore, edhe tani del në anën në perëndimore të qytetit, ku janë portat kryesore, sepse aty do ishte Varreza. Datohet në shekullin e 3, ndoshta në pjesën fundore të shekullit 3, kur fillon futet varrimi me urna, nuk ka qenë varrim me skelet, akoma nuk është botuar se varri ka qenë grabitur që në antikitet, ka qenë ripërdorur disa herë, edhe nuk është dhënë botimi shkencësor. Interesante, përse duhet të ketë ndodhur grabitja që në antikitet? Kjo ishte, veçanërisht për romakët, ishte praktika më e zakon. Kudo që shkonë romakët, gjë e parë që bënë grabisni varret. Po, varret monumentale ishën këtë bënë edhe në kur shkonë në Macedoni, grabitën varret e mbretërve. Në Selcë, jam sigur që kanë qenë ata që kanë grabitur varret e mbretërve i lirë të Selcës.
Atëherë i bie që qytetërimi romak të jetë zhvilluar më mbrapa qytetërimit helen dhe ilir? Naturisht, romakët, kur e thot dhe edhe Ovidi që romakët, barit romak pushtuan Greqinë e qytetruar, patën aftësinë që e përtypën qytetërimin helen, e interpretuan në gjuhën e tyre, në latinisht, nuk morën greqishten, si që ndodhte në shumë raste tjera, dhe pastaj patën aftësinë që kryesisht në përmjet krishtarimit, manastireve, murgjve, e kaluan pastaj në qytetërimin e sotëm Europian. Qytetërimi i sotëm Europian, në bazë ka qytetërimin grek, por të kaluar, të reinterpretuar nga perëndoria romake. Kjo të qënë në pyetjen, së si shlevruar bashkijetesa, pastaj, e qytetërimit helen, ilir dhe romak. Është kjo është një temë gjerë, një nuk është vetëm arkeologike, më shumë, ju e dini që në gjuhën shqipe ka një masë madhe fjalësh latine që ne nuk e kemi idenë që janë latine. Për shumë, fjala ftua, dhe këshu ka qindra fjalë, sa ka pasur në klasifikimin e parë, ka pasur një lëkundje për ta konsideruar shqipen një gjuhë latine, neolatine, apo një gjuhë originale, dhe në fakt është një gjuhë originale me ndikimet forta latinishtes nga periudha e gjatë e sundimit romak që fillon që nga 229 kur është pushtimi e deri pastaj kur kalohet në sundimin e plot bizantin, kur vendin latinishtes e zë greqishtin. Ja. Pra shpeshherë ka një ndroje sidomos edhe nga brezirija arkeologëve për të përdorur termin që kam futur periudhë qytetare ilirë, është periudhë e përcaktuar nga qytetërimi ilirë, që ishte edhe pjesë e zhvillime politike. Themi mbretëri ilirë, nuk themi mbretëri helenistike. Helenistik nuk ka një kuptim, si të thuash sot, europian. Ne jemi shqiptar dhe europian, po jemi në radhë pas shqiptar, pastaj europian. Kemi qytetërimi ilirë, dhe ky qytetërim pastaj romanizohet, ndërkohë që popullsia mbeti e njëjtë, nuk ndryshon gjuhën, nuk ndryshon karakterin, merë shumë, në fillim nga gjuha greke, paralele, pastaj merë dhe më shumë nga gjuha latine, dhe del në dritën e historisë, në shekullin e 11, si albanoj, si shqiptar, dhe mbanë të njëjtën emër që kishte një fis i lirë në prapatokën e Durrësit. Pra, kemi një vazhdimësi të pandërprerë, të paktën, ne mund themi, që nga kohë e bronzit, që nga viti 2100 parëson, edhe deri sot, jemi në vitin 2000, 4000 vjetë jemi këtu në këtë vënd. Ka pas një teori që shqiptarët, të mënë i lirë të trojqën në përmale, dhe mos nga dyndjet e popoj, nga dyndjet slave, edhe barbare tjera, dhe pasta erdhe në përfusha, ku ishin slavët, edhe albanizuan slavët. Kjo ka qenë teoria më pashme, gjë që nuk provohet, as ka onomastika, është e kundër ta, shumë onomastikën, të po në minë slave ne kemi në përmale, kolonja, edhe skrapari, ku t'ju në dhe ca malësit të tjera, për shumë dhe e vlorës, janë bushura me të po në minë slave, ndërkohë që gjithë fusha nuk e ka. Pra, që ndodhi? Shqiptarët këndruan në aleancë me Bizantin, sidomos me Durrësin, ku ishte pushteti Bizantin, dhe kjo shpjegon që gjithë zona rreth Durrësit nuk ka emra slavë. S'kemi emra slavë, Kruja s'ka, dhe në gjithë Tirana s'ka emra slavë, shumë të rallë kemi 2-3 emra slavë, sepse kjo ishte zonë e Arprit, cila si që delë në burimet historike, ishte në aleancë me Bizantin. Dhe këtu Durrësi, pak nga pak, u albanizua komplet, aq sa perandori Aleks Komneni, në 1081, si që përshkrua në Ana Komnena, kur erdi për kundërshtuar zbarkimin e Normanëve, dhe kur u tërhoq, i dha pushtetin Durrës komiskortit të Arbanonit. I dha pra një kreu vëndas nga Arbëri, nga Tirana e sotme, i dha pushtetin Durrës. Në intervistën për Report TV, arkeologu Ceka rrëfen se cilat janë të vërtetat historike që na çojnë drejt njohjes së fizionomisë së jetës në Ilirinë e Jugut gjatë shekullit të 4-të deri në shekullin e parë, para Krishtit, të vërtetat për të cilat babai i tij, themeluesi i arkeologjisë shqiptare, Hasan Ceka, ka shtruar rrugën e rezultateve më të fundit të kërkimit
edhe në studimet e kolegëve. Baba juaj për krenarin ton kombëtare ka qenë një nga ikonat e arkeologjisë, tashmë i quhet një baba i arkeologjisë shqiptare, dhe natyrisht ka lënë gjurmë vepra zbulime. A la ai ndonjë tezë që ta vazhdonit ju si pasardhës? Mbaroi në Vienë, në vitin 1930, u emërua në atë kohë, sepse qeveria shqiptare s'kishte mjete për të bërë kërkime. Ministrinë e arsimit, por i ngarkuar me kontrollin e kërkimeve arkeologjike që bënë misionet e huaja i francez, napoloni dhe italian në Butrint, dhe vetëm pas qirimit pati mundësin me financimin ati sistemi që në fushën e arkeologjisë duhet pranojmë që ka qenë më mirë se ky që kemi sot, për fat keq, pati mundësin që të bënd të kërkimet e parë arkeologjike shqiptare në Apolloni, ka qenë themelusi i muzeut të parë arkeologjik, që ishte dhe etnografik, bashku me kolegun e ti Rok Zojzi, që ishte etnografi parë shqiptar, por po të shohim tezat e ti të para, janë tezat cilat themelojnë arkeologjinë e sot. Është bërë i mbrojtën e parë të vendbanimit prehistorik të Malikit në 47-ën, kur zbulua nga hapja e kanalit të tharjes Malikit, dolën mbetet e para dhe shkoj dhe ka bërë artikullin e parë për prehistorinë e Shqipërisë, për gjetjet e Malikit që i datoi si prehistorike. Shpjegoi pari natyrën e kulturës së Komanit, e cila konsiderohej si kulturë e ilirëve të romanizuar, dhe ai në një artikull të vitit 1949 shpjegoi edhe mbi shkrimin e famshëm që ishte në Unazat e Komanit, si mbi shkrim bizantin, se kjo është si mbi shkrim ilir, gabimisht, më kishte interpretim të gabuar, por nga ana tjetër përcaktoi që kultura ishte shqiptarëve të hershëm. Është i pari që përcaktoi elementin ilir në Durrës dhe në Apolloni, i pari që tha që epirotët janë ilir, mbi bazën e dhënave arkeologjike e etnonomastike, si një tezë që sot është pranuar nga shkenca jonë të paktën, po edhe nga studius të huaj. Profesor doktor Nerit Anceka depërton përmes një këndvështrimi të ri për kohën, duke rrokur problematikën e lindjes së qytetit ilir. Një këndvështrim të ri do të ketë edhe historia e shqiptarëve, që po hartohet nga një grup i madh pune, nga Akademia e Shkencave e Shqipërisë, ku arkeologu Ceka është edhe njëri nga autorët e saj. Pra ju na sollot tek ideja që shumë nga tezat e mbetura nga arkeologët e hershëm, por edhe nga arkeologu Hasan Ceka, janë zhvilluar sot ose janë vërtetuar, janë konfirmuar sot. Diçka më pikante që është shtjelluar në librin tuaj? Tu më them, ajo që mund të jetë pikante është çështje e Gajtanit, që është konsideruar si simboli i prehistorisë, sidomos për periudhën e hekurit, dhe është konsideruar, është lidhur kultura e vendbanimit, ka një vendbanim me furra për prodhimin e keramikës, si datohet që nga fundi e epokës bronze dhe kryesisht në dy periudhat e para të hekurit deri nga shekulli 7 para Krishtit, me botimet e bëra nga Selim Islami edhe nga Bep Jubani, ka qenë një arkeolog i shkëlqyer, dhe kanë konsideruar murin rrethus të Gajtanit si pjesë e vendbanimit. Ajo që sjellon të re në libër është që muri është një ndërtim shumë i vonë, është një ndërtim i kohës së Gentit, një ndërtim i pambaruar në kuadrin e fortifikimeve që ai ngriti në Ganjoll, pika tjera strategjike për të përballuar sulmin e pritshëm të ushtrisë romake. Pra, muri i Gajtanit nuk është prehistorik, dhe ky është një nga dhënat e librit ku unë bëj një diferencim kronologjik midis fortifikimeve mirëfillta të kohës bronzit, midis atyre që janë të fillimit dhe të fundit të kohës bronzit, fillimit të kohës hekurit, dhe të diferencoj një pjesë të këtyre fortifikimeve që nga pamja duken si prehistorike, nga teknika e ndërtimit, sepse janë ndërtuar shpejt, janë ndërtuar në kushte, po themi, nxitimi, që ngjajnë nga pikpamja tipologjike, por në fakt janë 1000 vjet më të vona se sa
fërdikimet e mirëfillta. Pra, për t'ja thënë metaforikisht publikut... Që qytetrim i lirë është qytetrim i veçantë, nuk është helenistik në kuptimin etnik, është në kuptimin e gjerë kulturor, për në kuptimin etnik është një qytetrim i liro e pirot, që shtrihet në gjithë teritorin me veçoritë përbashkëta, nga mënyra e ndërtimit qyteteve, nga mënyra e ndërtimit të teatrove, nga mënyra nga onomastika, nga preferenca që kanë për format e enve, edhe nga dhjetra e dhjetra veçorit të tjera që i bëjnë një kojne, dhe më thënë, një bashkësi kulturore në një teritor që politikisht vepronte me shtetet veçanta. Nga janë ishte shteti e pirë dhe ata u qytën e pirot, nga anë tjetër ishte mbretëria i lire dhe dalin si lirë, dhe nga anë tjetër ishte mbretëria dardane dhe na dalin si dardane. Në fakt është, ishte një etnos i vetëm në kohën e antikitetit. Profesor, pak më ndryshe se fqinjët tanë, grekët apo romakët, historia antike ilire ka qenë një histori e mbyllur në akademira, në katedra, nuk ka qenë një histori aq e shpërfaqur apo e njohur dhe aq më tepër, më pak e përfshirë në historia e Shqipërisë. Tashme që do të bëhet historia e shqiptarve, çfarë pikash themelore, çfarë temash themelore do të përfshihen nga historia e Ilirisë në tekstin Historia e Shqiptarve të Akademisë së Shkencave të Shqipërisë? Mendoj që brezi paraardhës si ka shkruar historinë Selim Islami, Hasan Ceka, Skënder Anamali, po them për periudhën e antikitetit, edhe ishin autoritetet mirëfillta. Kjo është arsyeja që është një histori e shkruar mirë e antikitetit në gjitha drejtimet. Çfarë do ketë të re? Në prehistori natyrisht që do trajtohet pak më gjerë dhe më qartë çështja e problemit pellask, që është marrë si një problem politik, si problemi krenarisë kombëtare, që ne jemi pasardhës pellaskëve, jemi populli më i vjetër i Ballkanit. Dhe kjo në pikpamjen arkeologjike dhe gjyqësore nuk qëndron, në kuptimin që pellaskët nuk ishin vetëm paraardhësit tanë ilirëve, ishte një popullsi që banonte Anatolinë antike. Pra përhapet që janë deri në kohën e Neolitit. Edhe nuk mund të themi që të gjithë ishin një popull i vetëm, është si thua që europianët e sotëm nuk janë një bashkësi e vetme, por nuk janë një popull i vetëm. Pra ke latin, ke, po themi, grek, ke anglosakson, ke dhe ungaresë që si janë para indo-europian. Mund të themi që ka shumë mundësi nga kërkimet arkeologjike. Kultura jo neolitike është një kulturë që quhet Ballkano-Anatolike. Po në Muzafer Kërkuti edhe Adem Bunguri kanë këtë pjesë për ta trajtuar se si kalohet, se si krijohet etnos i lirë, etnogeneza. Po kështu unë mendoj që edhe për periudhën i lire do t'i japim më vend më të madh pa kulturës, identitetit tyre, në krasim që të balansohet me historinë. Edhe për ta konceptuar të gjithë historinë, shtetërori ilire si një formacion, pa themi, pan ilire, por me identitetet e veta historike që është mbretëria e Pirote, që janë Aekidat, që kanë dinastinë e tyre, mbretëria e Ilire, ku janë dy ose tre dinasti karakteristike për kohën, por që zhvillohen në kuadrin e qytetërimit më të gjerë që është qytetërimi i lirë, roli i veçantë që ka mbretëria dardane, edhe për faktin pastaj krijoi një entitet që u ruajt edhe gjatë mesjetës, dhe zhvillimet pastaj në grupin e katër që është pjesa veriore e Ilirisë. Kështu që kultura jep kësaj një besueshmëri më të madhe, siç është pastaj për antikitetin e vonë dhe mesjetën e hershme, për të kuptuar se si ka një shkëputje, nuk ka një kalim linear nga antikitet, pavarësisht se etnosi vazhdon, janë ilirët që kthehen, marrin një emër tjetër dhe quhen arbër dhe pastaj marrin edhe një emër të tretë që quhen shqiptar, po është i njëjti grupim, në siç arbëreshët kanë ruajtur arvanitët kanë ruajtur emrin e vjetër, nuk quhen shqiptar, janë arbër, por të parët e tyre quhen veten akoma ilir. Pra, nuk është shkputur kur zinxhiri dhe për të thënë që nga pikpamja kulturore, por nga pikpamja gjuhësore, por nga pamja historike, është një vazhdimësi 4000 vjeçare
që vjen arrin në ditët sotme dhe historia të paktën për periudhën antike edhe me sjetës e ershme ka për detyrë të japi fakte konkrete për këtë gjë. Ishte shumë interesant shpjegimi juaj, jo vetëm për publikun, por edhe për mua më veçanti, për të ditur se ku do të drejtohemi për të mësuar gjithçka mbi ardhmërinë tonë. Arkeologu Neri Tanceka i shtyn më tej kufijtë e njohjes shkencore, duke e lënë të hapur debatin për gjenezën e ilirëve në shërbim të të vërtetave shkencore, për t'i bërë sfidë me fakte në dorë sharlatanizmit.